Lejoni që padezojmë tërësi deklaratën e përbashkët të nënshkruar nga Presidenti i Republikës së Kosovës dhe Presidenti i Malit të Zi, Filip Vujanović. Podgoricë, 16 shkurt 2018. Ne. Duke filluar nga përkushtimi për të ndërtuar dhe promovuar marrëdhëniet e mira miqësore dhe fëmijësore. 2. Duke konfirmuar përkushtimin e përbashkët për të kontribuar në marrëdhëniet e mira fëmijësore, sigurinë dhe stabilitetin në region dhe me gjerë. 3. Të ullhequr nga dëshira që ne mirëbesim të përmbush në obligime që rrjedhin nga karta kombeve të bashkuara në veçanti duke pasur parasysh respektimin e parimet të sovranitetit, integritetit territorial, pavarësisë dhe zgjidhjeve të mos marveshe me mjetë paqësore, pa kërcënime ose përdorim të forcës në përputhje edhe me strategjinë e Komisionit Evropian për Ballkanin Perëndimor. 4. Republika Kosovës dhe Mali i Zi kanë nënshkruar në Vjenë me 26 gusht 2015 marrëveshjen për kufirin shtetëror, tash tutje duke u referuar si marrëveshja. 5. Duke konfirmuar se në nenin 12 të marrëveshjes, CEK-t shprehimisht se marrëveshja e nënshkrimit i nënshtrohet ratifikimit dhe hyn në fuqi ditën e pranimit të njoftimit të fundit dërguar nëpërmjet kanaleve diplomatike me të cilën palët njoftojnë njëra tjetrën që kanë përmbushur procedurat e tyre të mbrëmshme ligjore dhe domosdoshme për hyrjen në fuqi. 6. Duke rikonfirmuar vullnetin e shprehur me nenin 9 të marrëveshjes së nënshkruar nga të dy shtetet, se mos marrëveshjet eventuale lidhur me zbatimin e marrëveshjes zgjidhen nga qeveritë e palëve ndërmjet kanaleve diplomatike. Republika Kosovës dhe Mali i Zi, me vullnet e mirë, duke respektuar fëqinsinë e mirë, sovranitetin, integritetin territorial dhe pavarësinë e dy shteteve, me respektimin e parimit, pakta sunt servanta, pajtohet si në vijim. Republika Kosovës do të procesoj në Kuvendin e Kosovës dhe do të ofroj të gjitha përpjekjet për të ratifikuar marrëveshjen në sipas nenit 12 të marrëveshjes. Republika Kosovës dhe Mali i Zi pas ratifikimit njoftojnë njëra tjetrën që kanë përmbushur procedurat e dyre të mbrëmshme ligjore përmes kanaleve diplomatike dhe konstatohet se marrëveshja ka hyrë në fuqi që të formojë një trup të përbashkët punues për shënimin e vijës kufitare. Palët pajtohen se gjatë këtij procesi trupi përbashkët punues do të identifikojë dhe adresojë mosmarrëveshjet potenciale gjatë shënimit të kufirit sipas kësaj aneks marrëveshje. Trupi përbashkët punues në mënyrë specifike do të rishiqojë dhe korrektojë në veçanti sektorët në drejtim të Çakorrit, Lëkullës së Zhlejbit dhe eventualisht pikave tjera. Kjo deklarat është përpiluar në gjuhën shqipe, serbe dhe angleze në rast të ndonjë mosmarrëveshje, në interpretim marrëveshja përgatitur në gjuhën angleze do të mizotrojë. Pra, është deklarata përbashkët mes Presidentit të Republikës së Kosovës Hashim Thaçi dhe Presidentit të Malit të Zi Filip Vujanović. Marrëveshja për këtë deklaratë përbashkët është arritur pas biseda që ka zhvilluar në Podgoricë me Presidentin e Malit të Zi Filip Vujanović, gjithashtu edhe me kryeministrin Gjukanović, por kësaj deklarati ka kontribuar jashtëzakonisht shumë edhe vizita e kryeministrit Markovic në Republikën e Kosovës dhe vullneti i mirë i gjithë liderëve kosovarë.